Transmeton Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e kët na për cilë Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu në hadithën e shënuar tek Imam Buhariu dhe Muslimi ku thot sallallahu alaihi wasallam ishte një person që jetonte në kohën e Banu Israilve. Ai kishte vrar 99 persona. Pas një kohë doli që të kërkonte për dietarin më të madh të asaj kohe. Dhe pasi e gjeti atë, e pyeti, a ka pendim për mua? Ky njeri i cili, si duket, nuk e kishte merituat emër, pra të ishte dietari më i madh i asaj kohe, ja mbylli dyert e pendimit dhe tha, jo, për ty nuk ka pendim. I mërzitur, edhe me shpresa të humbur, ky vrasësi 99 personave, e mbyti edhe këtë dietar, kështu po e quim, i cili, me cilin i plotësoj 100 sësh. Pastaj, pas një kohë, kërkoj për dietarin më të madh të asaj kohë, dhe ma thonë që ishte gjallë. Dhe pas je gjeti, i tregoj se ka vrar 100 persona. Dhe pyeti a ka pendim për mua. Ky, pa humbur kohë, i tha, po, ka pendim për ty. Askush nuk mund të pengoj mes teje dhe pendimit të kallahu. Mirë po në këtë rast, ky përveç që i tregoj se ka mundësi të pendohet, nuk e la me kaq e këshiloj. I tha, mirë po, duhet që të transferohesh nga ky vend ku jetan, në filan vendin ku janë njerëzit e mirë. Dhe atje, ta adhurosh Allahun bashk me të tjerët, pra vendasit që jetojnë atje. Ndërsa në tokën tënde mos u kthe kur se aty ka njerëz mëkatar, të cilët të nxisin ka keqja. Njeriu, pa ky vrasës i 100 personave, u nis për të shku tek qyteti apo tek ata banorët e devotshëm. Kur arritin mes të rrugës, i erdhi vdekja. Aty vdeq. Në atë qast, erdhen dy palë meleq. Pra, meleket e zjarit edhe meleket e gjennetit. Se cili donë të tja mërë të shpirtin dhe të dërgën të ose në gjahenem ose në gjennet. Meleket e mëshirës filluan dënë thëtë të shtyhen me fjalë, të debatojnë apo të bëjnë dialog. Thanë, erdhi tek neve i penduar me zemër të pastër tek Zoti. Kurse meleket e dënimit thanë, ky njeri nuk ka punuar kurrë ndonjë të mirë. Pa, uzun. Dhe gjithë se cili prej tyre parimisht duke se kishtë të drejt, atëherë Zoti në këtë qast e dërgoj një melek tjetër në formën e njeriut të cilin këta dy grupe melekësh e vendosën si gjykatës mes tyre. Ai, me inspirim nga Allahu, ju tha, mateni tokën mes dy vendeve, cilën e ka më afër edhe i tillë është. Do thot, nëse ka më afër tokën e mirë, edhe kjo është njëri i mirë. Nëse ka më afër tokën ku jetojnë njerëzit e këqin, edhe kjo është i tillë. Pasi e matën tokën, e gjetën se ishte më afër tokës e cila ishte nisur për të shpërngulur në ta. Në transmitimin tjetër të Imam Buhariut, sepse kjo hadith ka shumë transmitime, thot se thuhet se Allahu Gjellëshanuhu e urdhëroi tokën, ka vendi i njerëzve të mirë që të afrohej, të zvoglohej larkësia. Edhe kështu, kur e matën atë tokë, doli një plëmb të jetë më afer tokës ku jetonin njerëzit e mirë. Kështu e morën meleket e mëshirës.